over the corroboration. Dă-mă, jucării mei, oi, jucării mei. A mene për i kurat Razëm Po, cigansko gome me dhe në mos Pëçku maturinu Se i do pëçku maturinu This is made by Prucinovic Këtë e po mi hindi Made by Prucinovic Si ma e tok cërno Da kërarim A të koj O e vozat A ti mi ki tu të rëza Made by Prucinovic Ne kam morë të vozi Ne më të kësi mërash Që më vrat të po kemi Ne me gasi të govno vishë Do sa dju Ne ka sri më ja voli Camaro. Ja voli Camaro. Camaro SS. Ku më të rinë ja në mogë do se ti më vë gras. Ti voli Camaro SS. Nik të zes. Ne ka sa mos se ti është të znaçi Camaro. Je voti Mario Batista ton? Tu bistot Mario. U bio se gotov. Pa një zika të rëzhjogë Një gjerëtane ku më je po të rëzhjogë Pa të... Lante, vendasa Facebook landës A dejtje në guna Facebook-i? Na, vate Vate, bro, da Ja sa po përshiju kurac Za 30 euro Ta vopi su kje landet Anash kako me bani kurac? Ne mogu të dio bërë Also Mario is im Gras gelandet und hat sich einen Stein getroffen, der sa putin tige E, vidi shova kovo vërvranë në së desë strane? Vidim Nismo qoravi, bro, da To sa përshin kurac, ka sa shpio në pijan Ali nije na merdo Azo, kume? Vasa kështu da coft Ne znam Jebem ti votku, ti jebem O, pëshka maturina Azo, dizise Maria Vejate dizise fabrile të ide Pa, ti Mario je bo vas Zulik i pekene mi shu Jas duša jas made in Pričinović, ti si te votku Moj crni cigan Bazi alkoholi sirën, ima në mali djerën sa rëzosë Je bëtë të cëni cigan Ka kje rëzosë Ovo të një së shjef Mario i së shjef Jes dam dhe e on pijan Qo të i të shjef man Dhe pjo e shpejku ti e me mje përte Dhe pjo e shu Pjo e shu cecu mamu ti Pën me kurat U cecu, cecu dhe që E ka pra tem U tebe mamu ti e me përte mu ta e stoha ceca Ja morën të përrat qëm Hajde da vidimo ka Hajde da vidimo kako pjo e shmari Razo kërë Hajde ti gatë kërë Hajde jo Qërë e shpërës Hajde jo shë da për pjo E plumë Hajde jo Hajde još jedan put pljuni! Sve na mog kuma! Pljuni! Hajde pljuni, daću ti 100 evra! Što kresu reći? Daću ti 100 evra, pljuni! Neću da treba mi 100 evra, ja ću da pravi džabe! Daću da jebeš! Ne treba mu 100 evra, džabe će da pljune! A da brate, ja moram da poručim vam pičku materinu, vidi kako sam se razbiju! Upili ga šiptari u kafanu! Bude da pre... Să crezi, Rus. Haide, brate, trebuie să sutra. Haide, brudar.